merë hapsirë ko, po jo se nuk du me shqetsu një fmi të prendëve tjerë, nuk du me shqetsu e me friksu e me marë traumë pa nevoj. Po, edhe në shumë të në raste përfundojnë shtëpi të shëndetit ose dikun privat, sa më afër laqë, sa më afër kopshit. Duhet me pas përvoj në raport me fmi. Po. Duhet me njoft punën, e dhëmve qumshit, po edhe duhet me pas raporte mjëtësore. Të dhëm puna një dentisti për fmi, është specifike në krasi me dentistin që meret me rastet të përgjithshme? Po, pa tjetër. Një pjesë shumë e madhe e dentistve mendojnë që zgjidhja është anestezioni, injeksioni të dhëmve të qumshit. Unë kur nuk përdori. Asë nuk kanë dhimje, asë nuk japim anestezion. Edhe çdo rast që është të dhëmbët e qumshit, edhe infekcionit, edhe kurioja, të foqe, e trajtojmë pa asë një problem. Pa dhimje, pa anestezion. Plus, pa terapi, nuk ka nevoj me marë kërë shkon. E që është mundur kjo pa të trija? Edhe mësme një dhimje, ma e rëndësishmja, se qaj